Bëhet gjithmonë më vështirë situata humanitare në Gaza. Sulmet izraelite ndaj Hamasit kanë pasur impakt të madh ndaj civilëve, numri i viktimave nga radhët e cilëve është rritur më shumë. Orët e fundit tre raketa kanë rënë në zonën Khan Yunis, në Gaza duke vrarë të paktën 26 civil, por po ashtu 5 viktima palestineze janë regjistruar në një kamp refugjatës në Balanta. Mirpo situata më problematike është në spitalin kryesor Al-Shifa, në qytetin e Gazës. Sipas agjencisë precizioze të lajmeve AFP, ushtria izraelite ka urdhëruar bushatisjen brenda një ore të spitalit, aty ku Izraeli vazhdon të besojë se në tunelet e nëndeshme kanë bazën e tyre drejtuese të Hamasit.